Unë jam Qazim Qazimi, jam 27 vjeç, jetoj në fshatin Bella Cerkva e Poshtme, lindur në qytetin Manastir. Në këtë vend, më pëlqen, është që qendet në mes dy maleve, cilët janë në Park Nacional, e kemi Parku Nacional të Galiçisës dhe Parku Nacional të Pelisteri, ku ka dhe një kafsh që është nuk e ka as dikundi, është e njohur si macë egër ose rris. Gjithashtu, këtu në këtë vend më pëlqen që merrem me kultivimin e mollës, e cila është po ashtu e njohur në Maqioni, po edhe më gjerë. Një artikull i rëndësishëm për mua është kryesisht molla, me cilën me këtë po merrem ka 4 vjet. Jo vetëm për mua, po edhe për familjen time. Është rëndësishme se kjo na ka mundësuar një ekzistencë dhe jam i fokusuar me kultivimin, shitjen e gjithë gjërat tjera. Jam mund të thëj që jam i varur edhe nga kjo mollë. E ka kryesisht kjo mollë me emri i variacionit të këtij molli, Shajda Re. Është gjë specifike që nuk e ka kudo, po këtu është. Jam apolitik, nuk merr me ata, sepse nuk kam kohë të merr me politik. Jam i fokusuar në gjëra më të rëndësishme, siç ju thashëm parë, merrem me kultivimin e mollëve, edhe jam më shumë i futur në atë rrugë. Në ka të ashme në Maqioni, unë shpresoj që të përmirësohet gjendja ekonomike, shëndetësia, arsimi, drejtësia, gjithë këto gjërat do mundësojnë për këtë popull këtu një të ashme dhe një të nesme më të mirë. Po, një marrëveshje pikë së pari ka ndodhur në vitin 2001, i cila ka qenë marrëveshja e Ohrit. Dhe me atë ka mundësuar, është një nga pikat nisme që ka nisur për shqiptarët e Maqionis, cilët jetojnë, të nisin të punsohen në për institucionet shtetërore, po ashtu dhe për dy gjusin. Të bëhet si gjuhë e dytë zyrtare në Maqioni. Më vonë, për shkak, një nga shkaket kryesore që Maqionia të njësë bisedimet për, për bashkimin Evropian, ka qenë ndryshimi i emrit, këtë kushe ka vendosur Greqia, dhe është bërë marveshja e Prespës, dhe prej emrit që ka patur Maqionia, e kam bërë North Macedonia, pra Maqionia e Veriut, dhe me këtë ka njësur bisedimet për antarësimin e Maqionis në bashkimin evropian. Me këto gjëra, shpresoj që Maqionia do jetë në bashkimin evropian dhe do t'i mundësoj të rinjve si mosha time të mbeten këtu dhe mos kërkojnë një nesër më të mirë në shtetet evropiane. Për të ardhmen veç mund të parashikojmë, për edhe shpresoj që për të ardhmen më të mirë, duke nisur vet nga ajo që po merrem për momentin me biznesin e mollës, shpresoj që në të ardhmen të kemi një prodhim sa më të madh dhe të kemi një çmim të garantuar të mollës, që të më jap stimul jo veç mua, po gjithë personave që merren me atë lëmi, vazhdojnë dhe të prodhojnë sa më shumë dhe molla jonë të jetë kryesore në tregjet evropiane dhe të jetë e njohur anë e mbanbotës, jo vetëm në tregjet evropiane.